Sekreti është institucioni që a ju theqë, a qishtë edhe ardhe a ti në Kosovë. Vizitën dy ditore, shefi CIA-s William Burns e përmbylli me kryeministrin Albin Kurti. Arsyeja kësaj vizite në Kosovë nuk dihet, por vizita në Ballkanin Perëndimor po vlerësohet për të mirën e vendeve, gjë që vënë pa interesin amerikan ndaj këtij regjioni. Ardhjen e tij kreu ekzekutivit kosovar e quaj të historike dhe tha se gjatë takimit me të vuri në tekst të veçantë partneritetin e palëkundur Kosovë-SBA. Marrëdhëniet e fuqishme bilaterale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës duam t'i forcojmë, zgjerojmë edhe më tej. Vizita drejtorit të CIA, diplomatit brilliant William Burns, ishte një mundësi fort e mirë për të biseduar një gamë të gjerë temash dhe për të thelluar e avancuar bashkëpunimin tonë strategjik në shërbim të paqes demokratike dhe sigurisë euroatlantike në rajon e më gjerë. Burns në vizitën e tij të papralajmëruar, së pari takoi presidentin e vendit, e cila një ditë më vonë u deklarua për këtë takim, duke mos dhënë detaje se çka ka biseduar. Alianca me Shtetet e Bashkuara garanci për siguri, paqe e sukses. Kënaqësi që mirëprita dje në Republikën e Kosovës shefin e Agjencisë Qendrore Amerikane të Inteligjencës ambasadorin William Burns. Ndërsa kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramusha Radinaj përmes një postimi në Facebook tha se vizita e të parit të CIA-s është lajm i mirë për Kosovën dhe se askush nuk duhet ta rrezikojë aleancën me Amerikën. Takimet e drejtorit zoti Burns më theq se të institucioneve një lajm i mirë për Kosovën. Sa i përket Kurtit dhe agjendës së tij, ja lëm kohës ta dëshmoj, por askush nuk mund ta rrezikojë aleancën e Kosovës me Amerikën. E ish kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti tha se nga një vend me sfida për zhvillimin ekonomik dhe integrimin euroatlantik, Kosova kthehet në një çështje të sigurisë për aleatët. Për fat të keq të popullit të Kosovës, dogmat politike të Kurtit të Osmanit dhe konfrontimi i tyre me aleatët garantuesit e suverenitetit të Kosovës për rendin e veprimeve në veri e kthyen Kosovën në çështjet e sigurisë për NATO-n dhe BE-n, si dhe për aleatin kryesor të Kosovës SBA-n. Vizitë rregullt në Ballkane kanë parë prezencën e shefit të CIA-s, njohësit të marrëdhënieve ndërkombëtare. Politologu Albinot Maloku tha se Kurti po mundohet që këtë vizitë ta kthejë në vizitë politike. Tentimi për ta përvecuar takimin dhe për t'i dhënë konotacion politik është i natyrshëm që ndodh me qeverinë aktuale, përndryshe raportet diplomatike dhe politike mes administratës amerikane dhe qeverisë së Republikës së Kosovës janë përsëritur disa herë, jo vetëm nga ambasadori amerikan në Kosovë, por edhe zyrtarë të tjerë shtetënorë të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Derisa për njohësit e çështjeve politike jeton Kelmendi, kjo vizitë ishte mesazhi i SBA-ve ndaj Kurtit. Do t'i këtë dhe mesaj edhe Kurtit se nuk hapet asura dhe asni ur pa leje në Shtetet Bashkuara të Amerikës kushtimisht të themi, sigurisht se nuk do t'ket asni njari sërse rrezikohet siguria e trupave amerikane, kemi pare dhe deklaratet me hershme. Burns ishte ambasadori SBA-s në Rusi, a është një figurë qëndrore në administratën e presidentit Amerikan Joe Biden, pasi a është edhe antari kabinetit presidencial të shtëpisë së bardhë. Ajo e mërua nga presidenti Biden në postën e drejtorit të CIA-s në janar të vit 2021.